Hajde, u mor, hajde. 13 koklaveli. Jepi, 18 jepi, hajde, gjata. 13 koklaveli. Merri Çiko Mega 3 vlla se duhet për të intervista. Është proteinë gjallë ajo. Po Jepi, jepi, jepi. Ti je në rënd. Do të dish, vlera të shytë të vezës. Bashkë me këtë ignorantin tjetër ja pyeta nesër, me që u Se kam respekt për Mateo dhe për me gruan e Mateos nuk flas. Nuk flas fare mo. Me gruan e Mateos nuk flas, kam respekt shumë për Mateo. Unë nuk jam, kur kam respekt Kur kam respekt për njëri, luhet loja. Mbaj mend për mirë. Nëse unë merrem mo me gruan e Mateos tash e mbrapa më bëj çfarë dush. Se unë kam respekt për një mashull si puna atit dhe nuk merrem me gratë e shokëve, nuk merrem fare me. Do nga situata, po ky të fikër, ky të fik, ky të fik. Shko gjej karakter atje ku të. Kur i kam kuptu situata të mirë, si ke qenë aty ke krevati, kur i kam kuptu situata. Kur i kam gjeje karakter atje ku të ka hup. Ajo më. Po qa sheqeri është ky e moj. Më trego ti mu qa kam kuptu, qa s'kam kuptu. Mos më trego, mos më trego, qa? Po për ne po më jepi çik për. Po ma bëj për një ti se bone ja. Po duroj sot momente. S'do më ikën këtu. Se bëj shaka. Pik vlerë s'ka ja ka bë mirë kjo si si ka. As pilafit bëj. Kur? S'duhet më i besu atij. A gjë bravo i qoftë. Është njeri shumë bravo i qoftë. Si vajzë, si vajzë i them bravo qoftë. Si e ruhet Brikena u hedh ky direktor. Si ka mundësi mashkull. Qa mashkull i herë. Me thënë Brikena si mu sjell. E kupto burr, e që tregoje vet. Tregoje vet. Si e nuk ja ke quj kafe Brikenës. A ja ke quj kafe Brikenës ti, o djalë. I ke quj kafe Brikenës ti. I ke quj kafe Brikenës. Ikar, i ke quj kafe Brikenës. Ky ka mendjen te pilafi im. Ky ka mendjen te pilafi im. E, ti ka qilot njesa e ke mendjen te pilafi im. Shkoj bëj kafe Brikenës, mos u merr me pilafin tim ti. Mos u merr me nga kuzhinën e rafinume ku haj unë, o shpirt. Mos u kap me mu ti. Shko, ti hidhu pishin, po gatimin tim s'ke shans ta shijosh ti, aroma. Ti, ja ku e ke ti. Ja, ja ku shje. Ja ku shje. Ja ku shje. Ti je një ardhuc e një qenushi Brikenas si ka fushkemin dje me hedhin pishin. Tak, ka tani tani, i se s'kam nevoj ma për ty. Hiq duku. Ajde. Hajde, Brikena ma në fund e kuptoj. Ciao. I mbyllin Ciao. I thojnë, unë jam të di bat tana. Kush, ti ti si ofendu si parë. Ka dhënë shembullin dje Brikena. Ka dhënë shembullin dje Brikena. Tak. Ka dhënë shembullin. Ajde, ajo tregoj ty si me qanë. U edhe pishin me tregu kamerave trupit, po të kjo su desh, ti u deshe, ti u deshe, ti kash nevoj për ego, okej, ti u deshe, kjo nuk u desh, kjo u hedh aty, ti u deshe aty, po po sa ignorante, po normal, ik për gatit në kafe Brikenes, ik për gatit në kafe Brikenes, ik mashkull serviri famës, serviri fansave, serviri fansave, shko pyet produksionin, ka punë me produksionin pse ju e lash ashtu. Igor i paftyrë, Igor i paftyrë, Igor mashkulli në veriqe, një mashkull si si sjell një kafe, një mashkull si si bëj kompliment, ku di ti me ngacmu femër, ku di ti me ngacmu femër, po shko më djalë, hajde se ta tregoj nuk si ngacmuan femër. Igor. Ti me mu vite dritë larg. Po Igor zemra ime, Igor shpirti im, Igor. Edhe shoqin që kishte pranaj ume. Po tani ka heq rroba dja fut pishin. Brikena fut pa rroba. Tam, pam. A fut për si, a fut për një gjo, e kupton? Ky u desh, u fut në pishin. Unë e bëj publik, se jam unë budall, kjo është më e zgjuar se unë. Ju më shoh që në njerëzit tu që ignoranca. I, kush ti ignorant i parë, ignorant i parë, ignorant i parë, ignorant i parë, shko përgatit një kafe, ti s'di të ngacmosh një femër, ke përdor arsyet madhore, ke përdor arsyet madhore familjare të një vajze për mu ngrit në publik, me bo si i sinqerte si i drejt, ku kjo ka mohu po, ka mohu gjërat e veta për ty, fytyrë e poshtër, ka ngrit kjo në publik. ty. Kësaj mi qanë fal, kjo ka ngrit publik ty. Në rregull. Shyqyr erdha Big Brother VIP, u dha mundësia gjatë më Edhe kam shty unë ardh mi kërku falje në nësë veti pa ftyrë si e. Mi femër, servini fansave, servini fansave, po e kuptoj dhe Brikena. Brikena dhe e kuptoj, ka dhënë shembullin, hajde si keti. Po ku i keti për Brikenën o djalë? Je shumë larg ti, je shumë larg. Po sa pjesë ti nga goja me sa të Je shumë larg. Unë nuk e shoh Brikenën si lojtare këtu. Nuk e shoh ti e pis. Ti e ulët, ti e ulët, ti e servit, ti e poshtër si përdor fjalën tjerë me një vajzë. Si ke dash me e përdor, po s'munësh ta përdorësh. Ke dash me përdor mu, s'ke mujt. Ke dash me përdor, s'ke mujt. Ti e hedh në pishinë me bregdje, ajo e hedh me rroba. Ti je servil i famës, ti je servil i famës, ti je